E le madh, bashkë asan des bëjmë bashkë. Në Shqipëri kemi shumë qef në këtë kapi, ta kapi epiqendrën e Hollywoodit, por shumë rastisi situata. I kemi brekët me vrimë. Shumë dëshmitar. Një pjesë e produksionit që ishte me mua, nuk isha çfarë të bëja, kam telefonuar shoqen tim. Po i thoshë produksionin me pas, i thoshë zgjidhje produksionin. Po ai se sa do të jesh punë. Po ai ideali, ai ideali është 2 metra, ka mjekër në fytyrë, e vendos vetë. Ai tha, "Okej, po mbaroj histori." Ai se ka probleme, kemi ne probleme shumë sa i çuni që doli në. Atëre o ne pa atëri ti mos flasë tash dhe po sa e sa e sa bukur Megi që e disa më shkruajnë mua ik në emisionin ti rrit kalamajt ti rrit dynjaja kupton është sa është një interes pra nuk ka një interes po ne po bëni sa krasi ne jam po ta ne sa fare ja ka bëj po nuk ka krasi nuk ka krasi vetë jemi përballë një situate një fakti jo të bëjmë krasime një situate që në një takim të parë një nën me një fëmijë 5-6 vjeçar e merë në takim se s'kishe ku ta linte dhe takohet në këtë personë e rëtë parë. Ndo, e ke parë filmin ti me Jennifer Lopez në Rush Fine? E kam parë filmin, e kam parë pra se ka shku skenarisë më të mirë në botë që pim barë për shkujtu skenare. Jo, për ti bërë skenare të kamzës në përpudhe në tjera. Po jo, më të shkjo është stereotip, më zbë racizma me kamzë në buqë, pun kemë e kamzë. Po, më falë, po ka shumë shumë, po ty edhe e kamë, po që pun kemë, të shkjo, a e ja takon Jennifer Lopez, Jennifer Lopez pastron hotelin në New York, se ma përmon dhe ti Elaine, dhe Ralph Fiennes ishte një alamet burri kandidat për ku di unë qarë ishte, dhe rastësisht takon të gocën që ishte shumë e zgjuar, shumë inteligjente, po ka bërë lega i filmit. Dhe dëshironte të komplimentonte nënën, për sa mirë kishte rritur të fëmijë. U dashurua me nënën nga ajo gocë, që pse mos jetë goca një ogur shumë i mirë për Albertën dhe për Enisën. Se duhet me amarë gjithmonë gjithmonë ti gjem kritikën e gjem gabimin. Çfarë do të bëjmë? Ta lemi si të rrisim me hake. Ajo ta i tonton. Fëmijë, unë nuk dua, unë nuk guxoj, nuk dua kafe me forza, ajo e përdor. Po për çfarë? Po ti e imponon. Për çfarë do të dalë një grua me një fëmijë me një takim parë? E nuk se unë do kisha një qeft atë që krevase çermë. Ti fare se futur këto fëmijë të gjëra, çfarë do të bëjmë? Nuk e kam detyruar fare për asnjë do gjë. Po detyrimi ishte imponim është ai. Imponim është ai, po më thonë se do të detyruar se ta takoja vajzën. Nëse ti do të vish hajde, nëse do ta takojmë diçka tjetër, ja pra. Ore mentaliteti mos e nuk shkakton gjë fëmia, mos fëmia është bekim, nuk do të bëjë gjë fëmia. Vetëm ideja. Mentaliteti sot mentaliteti nesër. Ideja që kemi, ideja që kemi fëmia. Që ku kam një duhet të jem sot. Mos e nisa se mentaliteti tu, mos e nisa se mentaliteti atje. Po ja bëj me dije për të parë të fundit që nuk më intereson fare mentaliteti juaj. Me vazhdu, me vazhdu, me mentaliteti juaj. Mentaliteti juaj, kujt kush është mentaliteti juaj edhe juaj. Kush është që ju mendoni? Dale, dale, uli ato, uli ato, uli. Kush është mentaliteti jonë edhe i aty edhe? Kush është mentaliteti jonë? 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 Mentaliteti jonë? Kush është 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 mentaliteti 16 vjeçë do të ti marrin pse ke nxjerr ti mua aty. O ka se po të bëj ta gjë. Ne ta kemi avë. Lejo të shjet atë më shumë vet. Bën më tash se ka kufi. Je ta vet. Vet e di kokra i qefit asaj çfarë bën me fëmin e vet. Fakti ka thon ty pse ke nxjerr. Nuk do të të kërkoj llogaria. Edhe mos i ngrem mos zëri. Mos i kërkoj po ti pra se po kiste. Po ti se ka gjithë kokën me mos i ngrem. Ule pas zëri tash i bërtit. E keni bërtit. Mos i bërtas pra vaji. Keni gjashtë kuqe botë. Ka bën i thepi se ku e ka. Me çfarë ka me çfarë diskutoi unë tash tregoj mentalitet. Po çfarë mentalitet do të bëj? Po çfarë mentalitet do të bëj? Ka ti fitin çapo temër, ka ti çapo temër. Nuk ka lidhje me mentalitet, se jam unë i pari që kam thyer unë ta bura këtë vend ore. Ka 25 vjet, nuk ka lidhje kjo gjë. Ku jeni sot, ku keni sot? Po të them, atë për atë gocë kam empati të mirë, të shja filloj gjithë pas. Ne ta kemi vonë ta kemi vonë. Po të mak, iga se nuk është. Po se keni ju probleme. Keni 6 muaj, po 6 muaj bukë. 6 muaj, po 6 muaj di çaj. Ti takoj ajo çfarë? Ma do merreni me gotën e Enisës. A të bëjmë cikë pushim Megjes, nuk është normale kjo punë. Hajde Enisa, hajde, dilni cikli, hajde, nuk është normale. Do më lërasësh dhe mua që kam lënë gotën. Nuk u lërit asaj, se skuptua ta si gjë. Po ka unë kam lënë gotën tim. Skuptua ta si gjë. Po kemi radhë gjithë ndeta tash edhe unë kanë të shkoj, më bëre kot.
kapeni ulërisin, i keni 5 muaj që i bëni kryshin e gotës. Çalidhe kishëm. Çalidhe kishëm, ja se kuptoj fare, as e nisë kuptoj ku e kisha, mund tani gjyqi, pikërisht për atë gocën. I bëni gjyq publik. Nëse nuk e bëni gjyq publik. A është vërtet Enisa për të fajsuar për fakti që ka sjell vajzën e saj në takim me ty? Enisa nuk ka asnjë lloj faji, atë ajo që ka kastro ishte totalisht gabim, sepse Enisa nuk është se planifikoi, nuk baroi, nuk është se planifikoi takimin tim me bashkë me gocën e saj. Enisa rastisi aty, edhe për mos më shty takimin, edhe mundësisht më pyeti. Kam edhe gocën, kam këtë problem. A mund të takohemi? Unë fare kollaj, nëse do kisha pas ndonjë çfarë kundër, do kisha thënë, e lëm tani atë takohemi në herë tjetër. Por jo, unë nuk kisha asnjë kundërshtim këtë pjesë, edhe Enisa është më pafaqshëm në këtë situatë. Po si vuri njëri Enisës faj mërë burses, po e kuptoni të gjithë gjëmë, nuk i vuri njëri faj mërë kakas e Enisës për kundra zimër, për kundra zimër, për kundra zimër, fare, ma dhe nuk ka të bëja asme mentalitet, asme, ty bravo të qofë mërë plak, edhe ty falinderit, 1 milion herë që jenë dërë ata njërës që vërtet, për shoqërin, për ata që përna shofin, po i hapin ca gjëra, është tjetër kuaj që unë bëthoja. Personalisht nuk do kisha, u këto po i them tashi, ne da thot i përtet, unë nuk i përta sa saj e ne tashi, nuk i përti da saj. Po sepse po në katër hyrë, në gjithë kohë të rritë, nuk do të gjotë të qarë po i dhoja. Po ku do të i parashikosh ti, se kur e kam bërru me mardonjën e gjithë dhe sa i dhe, e ka në eksperienza personale këtë, i gjalli im, i matë, i krish me atë, me qësë unë jam djegur në metë, shumë herë në këto gjëra, duha që njerëzit e tjerë mos i përjetojnë qofte edhe për emisioni, qofte edhe për emisioni që unë e kam për pjesë atë në një emisioni i shoni që time. Unë e kam me vajzën, me dëshirën e saj, për deri sa e nuk të do të po, edhe jo. Ok, mirë, të një të gazë më shumë se ka është problem, është problemi i madh që diskutohet nga shumë, pra që vajza mbase nuk ka akoma zhvillimin e duhur për të thënë se vetëm mos duhet që të bëj për çfarë. A ta zëvë. Është tjetër ku, është tjetër ku e njës, dhe ta theme sinceritet më të madhë, ta theme si një babaj tre fëmijëve, si një njeri që ka përjetuar vuaj të uraj shumë nga gjykime dhe para gjykimet e një mentaliteti që ndoshta tani është shumë herë më i pastër se fillimet e mia. Ja mund e njeri që në petkun e gjykimeve si shtipë i kalon këto qarat, njës për shdo lot, nëse të ka ardhur, apo të erdi nga unë, por nuk dua që të përjetosh ti, apo kush do tjetër gjëra që i kam kaluar unë kurriz. O kasa, o kam dëshim, o ti ke dalë tap në televizion, më vlaj im, ajo nuk të doli tap, ajo të bërë asë i gjë. Nuk po më kupton, ende, lere, mos më me tapi që dhe mija, ne da, tap kam dalë për qefin timur dhe nuk bërë gjykon. Prindrit, prindrit, më fa, fëmije nuk më kanë gjykuar dhe nuk më gjykon, njëri për dalë dhe mija. Unë gjykohem për fëmijes që kanë dalë me mua, në momentin që një fëmija im është minoret, unë baj për njësi, kur a i rritë ato, pëse më kënë zirë? Atë për njësi për mëllë edhe Enisa, o tasë kërë. Si kur ti për femite tu edhe Enisa për gocën e saj. O plak, ajo është botërisht e ti, unë e di se qarë nënë është ajo. Në kuptimin më të mirë të kja, e di se qëfar nënë është ajo, qëfar përkushtimi, qëfar zemre ka ajo njëri, se qëfar njëri i mrekullueshëm, qëfar grua i mrekullueshme është. Në rastin konkret, si një opinionist i kësaj gjës, dhe si një këshillues i djegjeve të papunëve në petkun tim, i them që në daljen e parë dhe në takimin e parë, unë do kisha evituar dytë, do evitoja takimin, në një moment dytë pasi kisha reguluar gocën. Kaq. Pjesa tjetër pasaj, sigurisht ti e prindit, vendosesh për atë fëmijë. Pa diskutim. Aq më tepër e adhuroj dhe faktin që ti nuk e pasi kaq problem në takimin në moment fundi që ajo tha telefon. Jo, i vetmi se 2-3 ditë para unë e dyshoj këtë gjë më tak. Me thënë drejtën. I vetmi që ka problem këtë pjesë je ti. Ason, as kërkush nuk do kishte pas problem, edhe faleminderit shumë që me ftove. Dhe fundit ti i zoti punës dhe këtë, nëse ti se ke problem, vazhdoni, unë fundja, prandaj paguem që të tem ca fjalë. Fjalët e mia këto ishin, pjesa tjetër ju uroj fat, unë atë dua ta shoh shumë mirë. Ty s'ti njo, aj sa mi jep vizualisht, mi jep atë njo dhe ty. Do njofesh, do njofesh. Në qëfar kuptimi do të njo? Po këtu do jemi, do njofesh. Në qëfar kuptimi do të njo? Do njo fesh... Ma fej pak se ka plasur kjo, në qëfar kuptimi njo? Unë të njo sa po kam ardhë. Edhe normalisht mu nuk njef. Po pra po, si nga, në kur bën në Akademi të Arteve dhe bën kurse aktrimi, tonaliteti, rotullimit, plastika e tjerë të regojnë shumë këndre njerëjut. Ti bën një rotullim, do mjohësh në formë pak presioni, si do të mjohë? Jo, as pak. Do të mjohë për vlera, do të mjohë për vlera në të duar. Në jam kunder vundës, jam kunder presionit. A, i rëzion, bëllë. Jam kunder vundës, kunder presionit, jam për njerëzio, Kastro.
Dhe derta si do je prova, dhe derta si do je prova shumë të mira. Kjo qengë stoike dhe qëndrimi që pas kënaj asaj, ju uroj fat të lumtur nëse ju vazhdoni kështu. Mirë. Tani un ndërkohë që situata qetësohet pak në studio, mendoj dhe rekomandoj, nuk e di nëse të gjithë i bini dakord me mua, që ndiqim pjesën tjetër të takimit. Edhe pastaj mbase ndalemi pak më shumë tek marrëdhënia juaj sesa kjo që u ndalëm deri tani. Okej, ndiqim pjesën tjetër. Town to tim ke parë edhe jashtë, besojmë. Po, kam parë edhe nga jashtë. Që t'jam bukur nga jashtë? Nga jashtë, diçka me pëlqen tek ti se je gjithmonë sinqert, pavarësisht sinceriteti jot nga një herë ka ndiku negativisht ndaj teje, sepse kam pa shumë sulme që të janë bërë, atë pse ti e munduar shumë për njerëzit, në takime, aty marina në studio, dhe normalisht në disa sulme që nuk i kemi merituar as pak. Mësë të shtë në ka bërë qefi, se sërse më njefi, në gjamë përsh një person, aty shikonë është sinqert apo jo. Dhe takosh dhagjën aty? Pa. Takoje? Si e. Dhe me jopë si këtë aty? Pa. Shikot që dhuratët ka bërë? Dhe arusa. Dhe arusa. Të pëlqen? Të pëlqen? Si i thuhet? Faleminderit. E do dhe tjetërën? E mirë ti me këtë disë ndani të shpijë. Momenti kur goca erdi aty në tavëllin, sinqerisht u ndjeva qik në siklet, sepse goca nuk e njihja fare, edhe njëse e njihja thjesht nga prapaskenat ose nga ekrani, por mendoj që përjetova mirë. Mirë, shko të ndi, dhe shko shlozës? Mirë. Gocë, në jetë të kështë që nga si ju. Shumë falim dherit. Gocë, hajmë në shafë. Aja, përra me gjithë me një person në rrugë, për shumë dhe shefë cuna në rrugë, shrej për shafo, kështë nuk është e më kryobi një përstipje. I kanë që mami dhe këtu. Edhe ku e lamë se në kutoj, pak? Po e lamë. Të pjesa i sunë në dhe. Të pjesa sunë në dhe. Që në sunë të ka bëmë shumë përstipje të dhe. Pa dyshim, sunë gjaja ma turshme ishte rasi soqë në studio. Nga jo që tha edhe Arbëri, që përmendi femijet, ishte diçka që një njëri me sedër nuk e thotë. Okej, edhe e të prëj shumë, edhe nga diskutimet që ndollën aty brenda, ishin të pa akta edhe të pa fityra nga anë ati. Nisa u dukte që ishte shumë ngarkuar nga situata që ndollën në studio me Arbërin, edhe normalisht që e përjetoj shumë keq atë që ndodhi. Unë mendoj që Arbëri, nga e gjithë mënyra të folur dhe të shpjellur që ka thënë sot, dhe pasaj mënyra që si vinte dhe justifikon të vetën në backstage, ka pasur një fëmijë jo të mirë. Hodhi diçka, nga jo diçka e që ai hodhi, dhe nga mënyra që sa ai prezanton të jetë të shpjegim në fund të debatit, unë kuptova që ai duhet rritur jo me shumë dashuri. Normale që kam një mendim ndryshe, sepse ai për shembull nuk i dil të tha që nuk i dal për zot dikuj femis dikuj tjetër. Normalisht nuk është punë zotësie, është punë aftësie. Por nuk jam i gatshëm për personin e fjalë, por nuk jam i gatshëm që të jem një baba. Kush po kërkon që të jesh një baba një herë? Po, se këtë që ja thashe dhe... Arbëri e të me një strategi aty, dhe din të mjë pikat e dopta, ka të personajëve që mund të cilësonin formë të puzet. Unë bucive dati dhe gjerbe që ka arës fundë, me kuptonë. Arbëri me ndoj që në thjesht është një femijë lastuar. E lëmë surprizë, kam dëshirë të shofë se si të reagoj Alberti për të për Arbëri. Sëpse unë e di shumë të të thëmë. Ke pasur në njerë për shumë, për ku më ke parë nga jashtë, ke thëmë, o, kjo më lodhi koko, vetëm qamë, bërtet, të vërëret. Jo, sepse në shpjesa që gjithmonë ke bërë për të tjertë, edhe qëto herë që ke qajtë, ose ke bërtitur, qëto herë ke bërë që ka në shbërë e pa drejtë.
Këtë rast edhe rasti i takimit me buqin, kur e zhvillove atëhere, që eftove tek dentistja, që sa po u këtheve në studio, ishte po aji që të sulmoj, që mbron të Albinën, edhe të sulmon të ty, e cilëson vetën si burë, që e thot shpesh herë, ku mbeti ajo burë e ri, ti efton aty që të dalësh me ta dhe aji, aji aty, pra pashpinët të sulmon? Në lidhje me takimin e dështuar me Buqin, ka kaluar shumë kohë, por mendoj që Nisa përjeton akoma atë situatë, edhe mendoj që kjo ka ndikuar akoma me ndjenjtë e tjera aty, edhe kjo mund të jetë edhe arsyeja pse Nisa gjatë kësaj kohe nuk ka bërë një takim me dikë tjetër. Atëherë, normalisht që unë ndova se femër jam, kupton, por që ka kaluar ajo kohë tani. Mirë, ishte shumë interesante kjo pjesa e dytë, po duhet të ndalem pak në fillim, me qënë se shumë u tha në fillim të këti takimi, por tani, vajza e Nisës erdi në tavolinë. Alberto, do doja të dija një komendim shumë të sinqert nga ana jote, me shpresë pa undikuar dhe nga të shfar u tha në studio, si një djallë që del për herë të parë në një takim me një nëntë një vajzë, dhe vajza që vjen ashtu befas në tavolinë. A ti jep një loj sikleti, një loj stepje, apo për ty ishte diçka shumë normale? Atëhere, shumë normale, nuk mund të quaj sepse ishte dejti i parë, në gjithë jetën time që kam pas me një mami, sidomos dhe me prezentoja dhe gocën e saj, por siklet nuk mund t'a quj. Ishte një aventurë e re, diçka e re për mua, edhe mendoj që deri diku edhe bukur, sepse edhe vajza Nisës ishte shumë e dashur në të vërdet, unë adhuroj fëmijët, edhe sa po erdhi aty, u afru direkt, vetëm sa nuk me kërcën e qafë. Sa i thash, ma i pak faqen, po ta. E Nisa aty të shqetson, apo e bën, dhe më thënë, të jep një loj, nuk e dindijem tani, sikur nuk duha të rifilloj këtë diskutim, po qëfar impakti ka për ty të prezentuari të vajzës tënde me një djallë me cilin ti po delë? Ishte thjesht takimi parë, nuk është, se disë kam përgjigje. A ke një loj sikleti, apo është diçka që vërtet nuk e mendon, të duket normale, sepse vajza është gjithmonë me ty, ti e ti plus vajzën. Normale, realisht, nuk është, a kupto, si është ndodhi, erdi. Pra përgjithsisht nuk është pjesë e takimeve të tua? Jo, përgjithsisht nuk është pjesë e takimeve të mija. Si të dukë, Alberto, në sjellje, në marrëdhënie me vajzën tënde? Të dukë sikur e menaxhoj mirë? Po, e menaxhoj mirë, sepse vetëm në këtë pjesë shfaqet dhe nuk shfaqet më, kuptam vetëm një erdi, pam, më ullë ca një përmarë. Po mirë, si menaxhoj Alberto, duha të ditë ti, se me siguri ke bërë një skaner tëndin aty në moment kur t'ka dalë për para me vajzën. Po, u afrua, nuk është që kishtë atë frikën, si që mund t'ke në disa. Të thaj që vajza pasi u takuat pra pas takimit? Qa komentit bëri për Alberton? I tha motra dhe maja pështezi e sarushën, jo i tha do i mbaj unë të dy, tha as ti as mami. Sta vas njënë? Nuk kam përgjigje tjetër. Neda, si e pe këtë moment të Albertit që takohet me vajzën e Nisës? I pa pa. E pash më metropolitan se që duhet për fshatin e madh ku ne jetojmë. Faleminderit. Kaq, kështu e pash. Vjen mirë që Neda bën çfarë rrotullohet, po gjithkohës pasaj miqësia, dashuria e vërtet triumfon edhe te unë kthehet sërish në ndime. Kastro, për ty, pas gjithë diskutimit që bëm në fillim edhe linjës që ndoqe, kur shikon këtë, të përforcon atë mendim që kisha, apo është diçka që shikon dhe thua, okej, tani është duket më normale? Omek, nuk e quaj një anormalit, nuk është anormale ajo gjëja, por për të vazhduar atë që thanë Neda, ajo është e përmbledhur në një fjali. Është too much për një, dhe adhuroj guximin, respektin, përgjegjësinë që ka marrë ai zotëria, se është shumë e madhe.
Po mirë, shiko, edhe duke e lidur me atë që e nisa thamba, se kjo është mënyra se si e nisa e ka rritur vajzën e saj dhe i flet shpesh, edhe për situatën e vetë, pra e nisa është një nën single, ka një vajzë dhe tani edhe vajza duhet përshtatet me këtë realitet që mami do njohë djemë të rinjë, nisa e prezenton si shokun e mamit, vajza me shumë dëshire me rduratën, e me priti me shumë entuziazm këtë takim. Unë nuk mendoj se nisa në çdo takim me rdozën e vetë. Shiko, them diçka, nuk ka shumë me të djemë, po kaloj diçka më shumë se deti, se njohja, edhe po ja prezentoj fëmijës tim me radhë, shiko se këtë e ka pas mami, këtë e ka mami, mami ka dhe këtë tjetër, mami do njohë dhe këtë tjetër, se shumë merret, kupto, ishte thjesht një takim i parë. Nëse unë do shikoja që nuk do kisha përputhshmëri me Albertin, Alberti mund të ishte një shok mjaft shumë i mirë për mua, apo jo? Kështu që s'është s'di asun se si të shpjegoj vetë. Po shive vetë, kjo ky është ndërçi. Ai mund të ishte dhe mund të jeni shok nëse dështon. Por jo me gocën me vetë. Ah, po mi pasur të ndalemi pak këtu. E nisa. Tani momentin që ti shkon në shtëpi, vajza të pyet mami kush ishte ai djali, çfarë ke ti atë? Do të thonë, a kishte interes për të mësuar më shumë, apo mjafton që mori arushen? Interes. Ajo nuk si pyet, nga të të shpjegoj ditë shka. Në vendin që gjysha ndes televizorin dhe shikon në emisionin, ajo e shikon në emisionin me bysh syri. Kupton, dhe unë të e kam kuptuar nga situata e sa i des me sfida me Gertin. Kur një ditë bukur duke të quar për kopsh, që sa, o mami sa përqishur ishte kur rëzdu sa i dhe qeshte. Kur ndërkohë unë i them nënës, ku e ka parë ajo situatën dhe thotë, ndërkohë që unë e shoh, e shem në bishtë të styrit dhe nuk ke përgjë, nuk flet fare. Nëse unë dhe e pyes për ty tani në të momente, nuk një përgjë si e shmegi. Vetëm kur të shkrepet në kokë që do të flasë, i thotë, po sa bukur ishte ve shmegi marë të standin e barkë. Kështu që nuk është se më pyet në moment që shikoj se kush ishte ai apo çfarë. Kur pyet, unë i kthej një përgjigje. Një ditë bukur, unë isha duke qëndruar me të dhe më tha, mami, unë e di se si kam lindur unë, që është vetëm 4 vjeqe. E dhe në abita. Si ke lindur ti? Ti tha e kem bajt klasën duke barku, sa? U bë barku i masa, pasaj unë erdha në jetë, kupto? Dhe më thënë, është janë fëmijët, në të botë ku ne tani po jetojmë, të realitet ku ne jetojmë, janë mjaftë zgjuar për moshën që kanë. Që kur ajo më pyet, unë ja përgjigjem shumë sinqert, dhe nuk e kam gënjur kurrë në asnjë çast. Ne shumë mirë bën, gjithë ato më duhet sërish ti më shoj, Enisa, siç e kam thënë dhe më përpara, do më duhet ta përsëris. Vajza nuk duhet të jetë në një dhomë ku po transmetohet përputhen. Është për të mirën e saj. Ka debate, ka situata që mbase nuk i pëlqen të shikoj dhe nuk po flas në rastet që ti je për fshir. Ka një situatë. Po pse të shoh një program që mbase nuk është i përshtatshëm për moshën e saj dhe në fund të ditës edhe ty nuk të ndikon në mënyrën se si mund të logjikosh gjëra sepse je lirë të bësh jetën tënde si do duash. Ja të them edhe diçka që e kam pasur si peng edhe sot e kësaj dite dhe nuk e kam shprehur kur. Kur është për situata rreth meje dhe fëmisë tim, kanë qënë për herë këto. Dërsa ku ka ardhë vajzave datit këtu dhe është pyetur nëse e shë babi, nuk jam për këto që m'janë të mua. Po sigurisht pra se nuk është një të standart. Të po të them, ti modër e dashur duhet zje dhe shtrish të plasesh në shpi me gocën, apo të jetosh, pandaj mua me ikon truri, dhe pandaj nuk e kuptoj dot që realisht vazhdojmë dhe e thonë. Nuk e për pasur kur të njëti standart. E shikon babim të asa mirë duke qeshë. Unë ta mund që rrëtë një sojnë se dhe vetati do kishtë marrë gocën në takim. Atër kjo është totalisht gabimi, më falë kasën, shëse kjo një nuk ka ndodhur, atër kjo është totalisht gabimi, dhe unë të kërkoj ty të parës, falë e Nisa, sepse kjo program nuk është për fëmijën tëndë, për fëmijën e vedatit, për fëmijët asë kujt që mund t'jenë këtu në studio. Ma dhe për fëmijët të tjerë që s'kan lidhe dhe nuk kanë prindër brënda në të program. Ke shumë të drejtë të kërkojnë gjesun për fakti që je prekur për këtë arsye. Dhe prandaj ndonjë që e pas herë njerëzit më shohin duke qartë dhe ku më shohin në rrugë thonë, po shiko ti pse qam? Po ja, pra këtë janë arsyet pse unë preka. Sepse kur bëhet fjalë për meshkujt që kanë fëmijë është një realitet shumë ndryshe. A bravo i dum, djali më i mirë, më shembullor, kështu ashtu, ku bëhen fjalët për femrat që luftojnë për të bërë diçka për jetën e tyre, jo pa ajo është kështu, është ashtu epitet nga më të ndryshme, po mjaft. Venisa ndoshta tipe jap për shpjegon ndryshe se ndjenjat kërkush nuk ti tregon nëse kërkush nuk e di se çka mendojmë për ti ose çka mendojmë për mua. Thjesht na pe Castro, unë shumë jam dakord me Castron, ti do ta kuptosh thelbin e kësaj nëse në takim të parë me një çon që nuk e njeh, që ka hiqje as emrin, s'ja ki ditë ndoshta deri sa e ke zgjedh, ndoshta kon e shumë,
Ti shkon si provokim? Okej, okay, e ke bën si provokim. Po thjesht, edhe unë kam vajzën ndaj me. Nuk të shpëtonë vetë fjala provokim, ç'është kjo? Po ti s'provokon vetë. Nuk është provokim. Po goti stondi i dhan dhurata e gjumua me dhuratë nga mbrapa. Po mirë, edhe ju bë ishte e ndryshme unë po. Ju bë pyetja, më kanë pëlqen babi. Tash ti je me. Jo, ja se s'është mua, më do të thotë të flasë. Unë thjesht, unë thjesht pyetja, më kanë pëlqen babi. Kush ato gota të pëlqen? Ti thua që është takimi i parë. U pyet mor vajza jote tekstualisht mos e cilën pëlqen babi, por i pata se mund të të sulmoj dhe mund të të vi shumë keq mbrapa pastaj. Çka, më duhet të sulmoj këtu ku është. Unë vetëm po të them që vajzën tonë e kisi angel, unë jam i parë që të them. Po thjesht duhet ta kujtoj shtypin që ta kem. Ta kishe sillën në mision as ndryshe ta ta çosh me ni ta kem. Po nuk është fare, nuk po gjikoj na ti. Një sekondë Nisa. Ço do bëheti nëse s'ke mundsi me sjell gocën? E ka marrë ka qenë studio 2 orë. Apo jo? Po ju më jeni se është takime, edhe në takime ka për ndërkohë për ty nuk është keq ta marrësh mend 2000 tonë. Enisa, Enisa është komentuar shumë edhe ardha e vajzës së vetatit në studio. Sepse nuk mbajmë. Është komentuar megjithatë për të sqaruar këtë pjesë. Ne kemi gjithë shumë se të përmesëntim janë komentuar më nga gjithat. Nga ti më ke si parë se ti duhet të shkruaj të drejtosh shumë. Enisa nuk drejton më thon që femën shumë fort do ta vash. Ajo ti na ke kuptuar neve. Do të thoj O e nisa, që ti unë të thëmë je shumë femën e fort. Mos më bëtë të danë nga vetja, se kam një respekt për të. Po ti ti shumë unë për thëmë, je femën shumë e fort, ti kuptuaj njërë se që kam të thonë njërë. Se ta shtu kam lëth krejt për njërë. Unë për thëmë je femën shumë e fort mi përbalu këtë sejnë. Po që ki qasti, se na nuk kina më kopë vështë të nisen. Unë jam shumë dakord me ti, shka po do me në thonë e ve. Spjegimi që një gjallit që nuk e një aq sa duhet. Ti shkon takimi ditë ose takimi tretë, ndoshta kish pas pikë. Ndodhi, ishte situata, ndodhi, e kupton. Po ti e fej më shumë fort prapë qof. Unë prapë çon edhe ta jap dorën thon prapë qof për fej më shka i je. Jam detyruar, kam paguar person që ka ndenjur me fëmijën tim dhe s'e ka marrë këtu në studio asnjëherë. E kupton? Mua atë ditë ndodhi, mbra për pjesë, tani duroj unë gjithë as duroni asnjë gjë asnjë nga ju. Mirë. Kaq. Shkurt ship pastor. Enisa, unë e kam të qartë që fëmijët e gjithsecilit prej jush do duan t'ju shohin se kanë kuriozitet të shohin prindërit e tyre në televizor dhe unë këtë gjë e kuptoj. Një nga arsyet se ty të është thënë kjo gjë përveç faktit që përputhen e bërë shumë qartë që në momentin që vdel në transmetim që është plus 16 dhe nuk lejojnë ta shikojnë mosha më pak se aq, fakt është që ti ke patur situata shumë të tensionuara kur ti ke qartë dhe ke qenë shumë e mërzitur, ka pasur dhe tone të larta, ka patur dhe fjalë ofenduese dhe unë si këshill se sigurisht në askund nuk e ndalojmë dot, unë e di që vajza jote ka qeft shikoj mamin televizor dhe do ta bëj nëse do, por është një këshill, edhe pse programi e njofton këtë gjë që në fillim për të gjithë shikuesit, që pse vajza jote shoh maman e saj që është në situata të tilla, që vendoset në situata të vështira, që përlodhet, që zihet, që shan, që në dallim nëse vetatet nuk jeshtën sërish është e gabuar, megjithatë, më duhet të them që nuk kanë qenë situata të ngjashme ose diskutime të ngjashme që juve ju janë krijuar në studio. Nëse më kupton çfarë dua të them. Pra, është një këshill miqësorë për vetë faktin që programi e ka këtë. I kërkoj falje fëmisë tim. Që kur të rita në shopin të fundat, ka është jam bërë për shmarë. Enisa, Enisa stop, ky është... O Enisa, nuk e arsye ti kërkosh falje gocës tane, sepse ti nuk bane asi gjatë keqë në këtë situatë. Rastisi, rastisi që e more nga kopshti, edhe thjesht e more me vetë aty në takim. Nuk e arsye të ndje është keqë. Problemi është që nuk është asë vëndi jotë, asë vëndi asë kujtë me i full asaj për fëmine e vetë. Edhe, kjo është keq kuptimi që ka ndosë me takimin, se ti me ndonë s'ku këtë drejt me i folë asaj për fëmin. Kjo është gjithë keq kuptimi që ka ndosë me takimin dhe ti... Unë dihem keq, o kuqë. Unë dihem keq, e Nisa në këtë rast, po dërë lot. I rikëthejemi pak takimit, i rikëthejemi takimit. E Nisa, më dihem shumë keq që e bërë këtë koment në fund, dhe vërtet shpresoj që nuk e me ndonë vërtet. Unë e di që gjë gjë... A mund të ndërhyj për një gjë? Të premten, e fillove emisionin me një intro. Dhe the që, duke qënë që unë isha pa kolegët, isha vetën. Dhe the që nuk janë kolegët, është të ike Neda Baluku, pavarësi se ka fëmijë të sëmurë. Pra, edhe ti e ke mendësin që është sakrific e të mershme, jo kuptime negativ, për sakrific e madhe. Dhe të gjithë ne, sepse që është fakt që kjo emision është këthyër në një takim e prinder, sepse pjesa më e një pjesë e konsiderueshme të konkurentëve janë prinder,
është arritje shumë e madhe, por ama implikon dhe këto gjëra. Ti e the dhe ti e bëre si komplimente, e the si gjë të mirë që tregove i bëre kolegës tënde që ka tre kalamaj të shtëpia i ka smur, i bëri një kompliment që pavarësisht se i ka smur të shtëpia, vjen edhe bën detyrën e vet. Do më të lendisin, do më grinë, do më qasë, do më shajnë, thonë ti shkote për puthja të ata dhe lë kalamajt, sepse kjo është realiteti. Unë e di mirë, unë ka përbasë shumë ja ka marrë, që mos t'japim zë, se momentin që jep zë kësaj, kushtonë shumë. Po jo pra e ke gabim, sepse duke mos i dhonë zë gjërave që na vrasin, na vrasin akoma dhe më shumë. Ky nuk është emision tok, unë jam dakord, po është realiteti jon që e bëjmë të emision. Dhe realiteti atyre vajzave atje. Unë mbase, kam, jo mbase, po unë kam kushtet katërcifërisht ndryshe nga Enisa. E kam bashortin prezent, babain që merret, kam gjyshin nënë të shëndë si ka. Dhe prap mua në qoftë se më shkruan dikush për të pirë një kafe, më ka paniku se nuk di se ta menaxhoj me fëmijët e mi. Dhe unë e kuptoj panikun që kishte ajo. E kuptoj. Pavarësisht se unë mendoj se unë e bëra parantezë, unë nuk i nxjerr fotografi kalamajve në Instagram, se nuk e di fare me çfarë njerëz kam të bëj. Por ama e di shumë mirë panikun që ka një nën ku nuk di të menaxhoj qenjet e veta, gjë më të bukur që kanë në botë fëmijët, por ama i ka dalë dhe për Zot, sepse Enisa është në këtë studio është heroinë, është një nga njerëzit që më shumë është dërmuar. Dhe i më shumë i ka dhënë këtij programi dhe vazhdon i jep këtij programi sepse beson të gjërat që bën, që ka gocën të shtëpia, pa madje dali edhe për Zot më, sepse ju, ne publiku shef Albertën dhe Enisën, po publiku nuk shef Rejan që shkon nga mbrapa, nuk di që Olsa është marr 3 javë për ta menaxhuar, për ta organizuar, nuk di që shkojnë dy kameraman, nuk di që ka një pus, një punë postproduksioni dhe kjo do i dali për Zot gjithë gjës që ka marr. Mua personalisht më vjen turp të kem temperaturë, them të lutem mos jem smur që t'i dal për Zot, se më vjen turp ta marr un produksionin telefon e them zviun sot se jam smur, i kam dal për Zot, do vite me 40. Unë e kuptoj problemin që ka ajo. Dhe prandaj dhe këtë e kam me Castro, do kërkoj ndjesë për punën që thash për çështjen e tapullikut, nuk më takon fare mua, ke dal për shefin ton, të kërkoj shumë ndjesë. Por ama problemi im dhe pse unë marr afër zemrës. Kur ulemi këtu, unë e besoj me gjithë zemër që ne duhet të nxjerrim nga goja atë që duhet të nxjerrim nga goja për të edukuar publikun që është jashtë, për t'i thënë publikut që është jashtë, që ne e dim realitetin, se në këtë realitet jetojmë, po t'i marrim për dorë ata që na dëgjojnë dhe t'i hapim konvështrimin, t'i hapim mendjen, t'i bëjmë gjërat në formë të barabartë. Atë që tha Enisa, Vedati, Endi, Xhebro, Jan Alamet, Djemsh, prindër shumë të mirë. Po ama gjysëm fjalë nuk e kemi thënë gabim. E përmendi arbri fëmijët e treve, u ndaloi emisioni. U çuan çuna të bën atë që duhet bënin. Kush guxon? Kush je ti që guxon përmendesh fëmijën tim? Ama kjo goca këtu ka 6 muaj që dhunohet. Nuk po them që dhunohet tani, po dhunohet në çdo formë të mundshme. Nuk është më okay. Nuk po e kthejmë këtë në çështje debati feminist, debati jo, na mërziti kjo me feminizmat. Është çështje barazie dhe mirë kuptimi mes njerëzve që bëjnë këtë emision. Këtë dua të them dhe unë e mirë kuptoj shumë mirë. E mirë kuptoj të mersi shumë dhe ju lutem boll më me këtë gocën se e keni bë telef. Boll më me këtë gocën se e keni bë telef. Nuk ka më kuptim. Nuk diskutohet, goca ka një emër që llojë ajo goca. Ndjes për atë që të thash. Ndjes edhe unë për ato, edhe për zërin, ndjes edhe nisës e përqafova, për çdo, por kshu është njerëz jemi. Ne e ri përsëris, nëse Nina Çunat me fëmijë do kishte bërë të njëjtën gjë në takimin e parë me Nina Gocat, me Çunat diun si flas. Nëse Grita pak pjes me Gocat, me Çunat mund të ishin karamellu me grusht. Se do kisha reaguar njësoj, ndoshta edhe shumë më keq. Mendoj që në gjithë Mesele Alberto pati një ngritje në piedestal. Unë mendoj që të paktën për Enisën Alberto mund të ketë qenë, Enisa mund të ketë pasur disa momente. O Alberto, ti s'ke lidhje fare tani në këtë situatë, po është tjetër bisedë, është më e thellë se kaq. Enisa sa po tha mua, po më duket si deja vu, edhe është e vërtet, fatkeqësisht, dhe më duhet të bie dakord, megjithatë Enisa përputhen është program dashurie dhe ne duam idealisht që diçka e tillë të arrijet me të gjithë ju, po ndërkohë ka edhe përplasje mendësisht edhe me përplasje idesh, mentalitetesh. Fatkeqësisht ky është realiteti që ne jetojmë, që përpiqemi nga pak edhe në këtë program ta ndryshojmë. Do mendoj që prezenca e secilit prej jush tu tregon shumë për këtë, dhe prandaj nuk më pëlqen që ti në fund të gjithçkaje pasi ke bërë një luftë mbas edhe të panevojshme, po u detyrove ta bësh për veten tënde.
nuk më vjen mirë që në fund të thuash pendohem dhe vajza ime ta thotë gjë. Kështu vërtet ta thash dhe shpresoj që do të qëndrohet dhe shpresoj që vërtet këtë që një fjalë e nxituar, pra një koment i nxituar nga ty. Se ne të njohim për vajzë vërtet me karakter shumë me karakter shumë të fortë. Në momentin që kalon një vorbull kaq të madh diskutimesh, akuzash, kundër akuzash në studio, gjëja e fundit që do prisja nga ty është thuash pendohem për këtë. Pendohem për faktin se si mori rrjedhja e situatës. Nuk pendohem që nxorra aty fare, do jetë një kujtim shumë i bukur jashtë, që ka qenë vogël e ka marrë nga kopshi, kupton se nuk është bërë asgjë e gabuar. Mamë aty nuk doni duke të gabuar. Dhe vajza jote ka qenë kënaqësi shumë e madhe për gjithë ne ta njihnim për herë të parë në këtë takim. Faleminderit. Ne tani u rikthehemi sërish takimit dhe qëllimet e vërtetë të takimit. Tani të shohim çfarë kam unë. Ktu, okay, do kalojmë te kjo tjetra. Prapësherë. Alberti thotë që Arbri është djalë pasedër për komentin që bëri herën e fundit në studio. Po, ajo që ndodhi herën e fundit në studio nuk ishte diçka njerëzore, sepse nuk mund t'i përmendesh, kalojmë sërish tek pjesa e fëmijëve, nuk mund t'i përmendesh dikujt familjen, fëmijët, sepse gjithë këto që kanë ardhur këtu, e kanë pas një të kaluar, njësoj sikur ne, okej, okay, e kalumja ime ka qenë, është pa fëmijë. E kalumja, marrën shemë më vëqën, falë që po të përmend ty, është me fëmijë. Këtu jemi njësoj, në të kalume njemi ndryshë. E ardhmja vjen ndryshe. Okej. Okay. Shoqë, Arbri nuk ka as kushtet që të përmendë të kalume dikujt ose fëmijët e dikujt tjetër. Mhm. Arbri si e pritet përmendjen e emrit tënd në këtë takim? Po, për gjithë ato që ndodhi unë prisha në pak një reagim till. Tani, ku e kisha unë muhabetin? E nisa më fal tani, më shë u hap. Përmendi edhe një babain e fëmijës saj. Unë pra të e kisha që njerëzit, për pare se të marrin një hap të tilë, të matën mirë, sepse përfundojnë duke të shtu. Dhe duke të shtu lëndojnë njerëz. Okay, kjo është ideja. Jo ta vjen ashtu, jo ta vjen ashtu. Po, të prapo them, që të matën... Arbre nuk i ke parë video të farën, për babajnë e fëmisë të kam thënë që ajo është një i zoti, kujdeset për fëmijët e tij, do shumë, dhe nuk i mungon dhe nuk i lasë gjë mangut dhe falenderojnë nga thelësia e zemrës. Tani, unë po them të prezenca fizike, nuk po them të pjesa materiale. Tani, të po them unë, njerëzit ndahen më. Po përpara se të shkojnë tek fëmia, a ka mundësi tani një mirë personin me cilin do bëni fëmijë? Kjo është ideja. Ka. Atë personin ndoshta në fillim e njeh shumë mirë. Do ta japë tek sistemi. Arbri, ti ke një kërkesë të ndihmës, mund të njohësh një vajzë, mund të duket vajza më e mirë në botë, dhe pas disa vitesh kur ti ti je bërë dhe me fëmijë vajzën ke shfryuar në familje, ajo mund dali një djalë i vërtet për ty. Të e këtë shqitë që bëj kujdes. E si më të dalë një djallë? Kuptan, ndollë. A i duhet a kryo njërë atë eksperiencë, pasaj t'ja pik shila, jo t'vit nga t'ik t'u ekspertin. Zdi pra, mos t'i rikë të e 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 Dërshon Robi. Sot të duket si Elisa, pse mendon se arbri shtrihet pa dashur? Shikoj pak, ai tha që un për shembull, nëse un do isha prind, un do sakrifikoja për fëmin tim, etj, nuk do kishte divorc edhe shumë gjëra tjera që tha arbri, kupto? Dhe tash nëse un them diçka që un fëmis tim dhe a bëj të ndryshe, dje që unë kam pasur atë gjë që unë kërkoj ta ndryshoj këtë fëmijë im, unë e kam pasur në jetën time, kupton? Unë thjesht hodha një mendim. Pastaj a është vërtet apo jo, atë e thot Arbri. Por ti ke drejtën tonë ta mendosh ashtu. Edhe unë kam tani përgjegjësinë time që ta vërtetoj që nuk është ajo. Unë prap im shoj atë faktin që a di ta mendoj unë për ty Arbri, ai thotë se do. Unë jo di çfarë mendoj unë për Arbrin, më mendoj se s'ka pas kur lidhje me jetën e vet. Ti, edhe ky hala un konvikt. Si dyshonobi thot, ore gjithë jena njerëz, edhe neve na ka dalë dyshojmë. I njëri, kur martohet ty kisht mjalt kam fillim dashuria. Mbrapa e marr respektin. Nëse ti s'ke respekt për ta respektu, kalon ndarje, mos si ndryshon ka robi, më çaj po gjeni to ti. Ai disa çfarë mendoj un për ty?
Ti do biesh ndashuri me atë personin që unë ta holla parantes para disa minutash, kupton? Ai Robi do të ndryshoj të fytyrë 306, jo 306 gradë se bjetit prapa t'i kuash, po 260 gradë dhe në punëtare, ti dhe në punëtare, ti të bësh pishman dhe të thuash që, ua, po, si shaj gatë që mund përpërgjësi tani, kjo është mendimi im për të, bravo, dhe pik mua bete. Okay, tani mendimi im është nuk ka mendim nga ty tani. Nuk ka për të ndodhur. Nuk ka mendim nga ty tani, është sa shtrojë. Kur ti thua kur të ndodh për patësi. Okej. Dakor. Me Gabriel. Mbas nuk e numtit acerori në një moment tjetër. Kur ai momenti që e përmendim shumë shpesh. Kur na tregoi Arbin e jetën e tij, un kam përshtypjen që gjërat do ndryshojnë shumë në këtë studio. Po, për kë? Do të ndryshojnë për kë? Në mënyrë se si perceptohet dhe shikohet Arbi nga konkurrentët e tjerë. Okej. Do ta shikojmë. Albert, më thuaj pak këtë dëshirën tënde për t'i dhënë një lloj mesazhi edhe një lloj mësimi edhe Endit, se e ke quajtur më sakt i hoqe pak burrërinë në këtë takim me Enisën për sjelljen që ai ka patur krahasi Enisës. Po, jo vetëm me Enisën, por me KD, Endin e kam parë edhe nga televizioni, edhe tani që janë pjesë për pufën. Femrën nuk e marr, se femra mahet para vetes. Një burr i vërtet e mahet para vetes. As nuk e mban para, as nuk e mban për krah. Por e hedh pas. Edhe ndërkohë do të femra ti shkojë nga pas këtij. Sam. Ta sapo. Si? Nuk e di po. Sa që janë bërdhaj si mirë as e pranoj çdo gjë që thotë. Ka ne. Është dano shumë e pëlqej. Nuk ka çfarë të më thoj ai të mërzitem me kët. O kokë time, nuk e di. Je top G për mua. Sepse e di të vërtetën? Pas çdo gjëje që ndodhe, ti ishe vërtet shumë i sjellshëm, shumë i respektueshëm, i shkopi përgatitur në takime dhe me dhurata. Ke qenë për të mos qenë mbrojtja më e madhe e Enisës gjatë gjithë diskutimit që u bën në studio, edhe pse sapo jeni njohur të dy duke qenë në takimin juaj i parë, doja ta bëje të qartë që ti nuk të shqetësoj prania e vajzës Enisës, se gjitha këto tani dua të di vërtet, a do doje të krijoje një marrëdhënie me një nën? Problem nuk e kam fare. Okej, okay, është me Enisën ishte takimi i parë, edhe ishte hera parë në jetë time që kisha një takim me një mami, 27. Shet Ethereum. Normalisht që në të ardhmen nuk do të kisha pas fare problem një gjatë tillë. Unë besoj që kur e përdor termin për Enisën me një mami, i jep konotacion erotik Enisës. Dhe aty e kuptojnë që ajo ka seriozisht dhe e thot është i bindur. Nuk i thot me një nën single, thot me një mami. Është e rëndar mundja në ngacmon pak vërtet, ngacmon pak seksualisht ideja e qenurit me një mama? Jo, fare. Me një mami apo ajo nuk ka lidhje fare me atë pjesë, jo. Çe po. E kush po? Djegim pjesën e tretë të takimit. Count to Në thuar për shumë një situatë më ekstreme që ti ke bërë për femën tënde nëse ke qenë i dashuruar. Me qëra fjalla ke qenë në njërë i dashuruar. Normale që kam qenë njëria me dhunë. Po, i posë të moshës. Atë herë, një situatë, po jap një shembull, një situatë që ka ndalë para shumë vitesh. Atë herë po jetoja në Madrid, në Spajnë. Edhe ishte dasha ime kishte ditëlindjen. Dhe më thënë, fluturova nga Madridi edhe erdha bas normalja dhe me dhurata në ditëlindja e dashës surprise. Të presësh një biletet në Shqipëri për ditëlindje së shëtë që më ndërfare, për mendimin tim. Unë të gjë mund të abëj dhe nesë për i person një herë, për i qënë herë. Do kështë qef të ndryshojnë dhe një gjë ke vetja, apo ja? Të ke vetja, okej. Okay. Do kështë dashë që të mos besoj ka shumë, sepse unë besoj shumë të njërëzit. I beson shumë, një isin qërë. Do kisha dash thjesht në shumë raste të mendoja ma shumë për vetën se sa për njerës që nuk e meritoj. Kam dëshirë që të më përsëritet historia e njëjtë se vujta. E kupton që vujta? Dua një burrë. Si ka qënë fëmjëria jote? Fëmjëria ime ka qënë jo perfekte. Jam lodhë shumë, kam punu shumë që të rikë të ku jam. Nga rastis që të baj loj punësh, brenda dhe jashtë Shqipëria, duke një që nga punët më thjeshta si kamarier ose zduk tharë në Greqi. A i depilon qime të krahët?
i depiloj për shkak të tatuës. A, për kran tjetër? Me dy e lapo ja? Tjetër. Jo, me makinë. A, me makinë. Duk një pyetje që i këpa vend, sepse nuk pyetet një mashkull i depilon këmbët ose krahat. Edhe aty mendoj që ka qenë një pyetje totalisht pa takt. Vetëm krahët depilon? Po, vetëm krahët. Vetëm krahët edhe këtë për arsye të tatuve. Tjetër, okej, nuk është që jam i piset, qimet e gjokësit normalisht që i pastroj, stjetullat po, këmbët normalisht jo. Ne të rgojnë e këmbës, ti shofë. Ja, ta vërtetoj. Okej. Një leshatron nga mesi e poshtë dhe pa lesh nga mesi e lakë. Kështu trajti për ftyrë e kështu gjëra e shpëti? Nga një herë. Në frekuenton? Nga një herë, normalisht që jo shumë, si që femrat, por... Kujti kënë gja për flokët, si që ke kacurelës? Babit. A, disi si në gjanë, gjasë nga Marokenë, si nga Algerianë. Për vërtet? Për sotën, nga që ke flokët kacurelës, ti pati, si e sa. Në kështë erdi morë dhuratat, erdi shoqëja ime ngushe, kam edhe komëshie, kemi shpit në qitor, edhe e morë edhe pëllos me djallin në saj, që shumë për të përcjellë ty, nërko do bërë dhja dy gjyra dhe do vi prapë të lokali, pasaj që të marë gotën bashkë për shoqën tim edhe ti ki për shpip. E mirë. E bërë kështu, qojemi, levizim atëherë. Qojemi atëherë, levizim. Ka një jetë të mbushur me përgjegjësi, edhe më duk pak si shumë e ngarkuar për mua. Me që do të përqyve ty, thasht të bëjt dhe unë pak pëzar, ndërko që ti këtë direkt e lokali që të marrë gocë. Që... E mirë, me këtë rastë në mbojë dhe të bashkë e pazar. Shumë nga gjëtësia, si e keqa. Ja mërë se kam bukë me djatë pjesën e pazarit që jemi mësuar e tashmë. Së është në një gjërë vështirë. Kjo është lagja jote, eh? Këtu po, e bëndë pazarit? Po, kjo është lagja jote, po, këtu e bëjt e pazarit. Po njërësit këtu, si janë në përgjësi, janë para gjikues për mënyrën e jetës që banë? Varet, ka tipa që në mështesin, ka dhe për të tipa që starin të kuptojnë. Po, vashisht të është një jetë monotone, si në leshtin kamës, për duke krasuar, vëmë dhe atje me të këtu. Kemi avancuar në zemra, po për se pas ata përimet freska të marrë disa, që kemi, si e? Si e mirë. Si a kalove? Më lërë të ndimoj. Ah, falim derit. Në që, në këtë rast, me që jam këto. Salat duhet marrë. Okej, duhet shumë? Gjus kila. Mi afton. Okej. Bashk me Nistën, shku me dhe bëm edhe qik pazar bashk, me këtë levizaj me tërgoj se ajo ka edhe një jetë të thjesht, jashtë kuintave. Sa kushton? 5 Po. Urdhërë? Jo, mos janë, dha, jo, kam në dhe të vogla, sa bëm? Jo, jo. Se s'kam dhe ty unë. Po jo, se s'bët fjallë. Falimderi. Ua, falimderi. 500 lek ishë në shpirët. Si ishim 5 milion që të themu, wow, falimderi të vlerësoj gjestin, a i s'kishtë të tyshme, mus mund gjetë që në tyshme për dhe falë që ja dhash gotës të kërlotra, edhe si ja kërkova, përstaj sëse kam një mendim se, kushtë do që t'ishtë e për 500 lek, se po buri vetë për 500 lek që të themu. Për rovsh. Qa diskutimi? Se deshë rëzova. Bleve që shka që deshë? Po po, i mora gjitha ato që më duheshin. Tani tiki edhe të marrë gotën se okay. Do shta është duke qarë për mua aty. Takimi ishte i thjesht, një takimi i përditshëm, i bukur. Mirë, takimi ishte i thjesht edhe i bukur dhe ne rikthehemi në studio me një veshje të ndryshuar, sepse kjo maraton është e gjatë jashtë pritshmërive dhe ne nuk kemi ndërmend të shkulemi nga kjo studio. Tani rikthehemi më një herë me komentin e takimit, duke fokusuar pak më shumë tani tek marrëdhënia ju të dyve. Enisa, dua ta filloj me ty. Alberti të tregon si çmendurinë dhe sakrificën më të madhe që ka bërë në një lidhje është që ka blerë një bilet dhe ka shkuar në një shtet tjetër për një vajzë aty e nën vlerësove këto, nuk të duk në një farë sakrifica. Shiko. Në momentin që ti ke një lidhje në distancë, se ai që jeton në Spanjë dhe vajza në Shqipëri, nuk mendoj që është sakrificë. Kupton se dha ajo. Po mirë, pse biletën për shuar te ky dhe ky
ka pasur mundësi, ka për biletën dhe... Se kushtonte biletën? Ka ardhur. Nuk ka lidhje shmimi biletës, për mundësi t'i kërjova, se në atë moment unë punoja në Spanjë dhe e lash punë momentalisht për gati një javë, edhe erdha tek ditëlindja. Edhe okej, okay, nështë s'ka qënë do një gjamë madhe, po kjo është jeta ime, jetë të fjeshtë. A ishte një sakrificë për ty, Albert? 300 euro më duke të fjeshtë. Sa? 300 euro, nuk është pa. Përsa i bëje ti ato 300 euro, përsa i fitoje, përsa ko? A ti e s'faj? Një javë. Për një javë. Në më do në ti gjithë një, qa fitoje për një javë, e hodhe të ajo bileta për të artë goca. Po mi sakrificë, pse nuk është sakrificë? Është koha e gjetur, është dëshmimi i një bilete. Tani do llogaritet çdo gjë dhe në momentin që ka çdo kush. Ti ke një marrëdhënie distancë. Kjo nuk duket sakrificë, janë gjëra që dy njerëz është më minimale për të bërë që të takon të dashuruar me njëri tjetrin. Albert, ti të vjen keq që nisa e sheh kështu? Tha edhe të tha që unë këtë gjë e bëj shumë shpesh, pa pres një biletë dhe shkoj diku. Omegi, është si pas mundësive, okej, e njësa është shumë të thjesht, okej, okay, ndoshta është të thjesht, po unë jetën për në përgjithësi kam pas të thjesht. Nuk është shumë si shumë thjesht, kuptam, se edhe unë, sërse kam milionat me një anë edhe që ishë përdroj si dua unë. Unë për shumë për lija shtetit kam gjithë njërësit e mi familjim time, dhe sajrë që mua mërmadhi, pres biletën, pa më mënduar dy herë dhe shkoj të akoj se mërë madhi dhe unë të gjëpë. Në vendin që ti ke një marrëdhënie në distancë, është gjëja me pako që mund bësh si mashkulli, si femra për të akuar të dashurin e tyre. Sulmet e tepërta që janë bërë në kohë e nisës, i kanë krijuar një lloj atë që ne quajmë lëkura shollë, dhe automatikisht e kanë ngrirë atë duke hequr vëmendjen qoftë edhe nga gjeste shumë të vogla, që në rastin konkret burrat bëjnë dhe në rastin konkret Alberto bën. Nëse ajo biletë nuk do të kishe qenë 300 euro, por 3000 euro, gjesti do të kishe qenë shumë herë më i madh, ti do ta kishe vlerësuar dhe kjo që e qartë. Dhe përveç të tjerave, një nga gjërat e vogla që burra re ishte i pagesa 500 lekë asaj sallatës. Dhe ignorimi, madje keq përdorimi që ti filloje të bëj duke bërë edhe pak me humor me shaka. A mos e 500 lekë se ajo kjo. Po unë normalisht e vlerësova si tash dhe faleminderit, po më tha. Por më pëlqeu një zeçë e jote që nxorë direkt dhe tregon që fiton. Për zotë, në ka 30.000 lekë kisha për të fol live ta i realiteti. Ato që kisha i nxora. Ai zotëria më kishte që ta thynte dhe Alberti tha okay se po e paguaj unë. Kështu që është kisha të ndjej. Nuk do lidhësh asnjëherë kur të hash sallatë jetën tënde dhe do shohësh Alberto si një lepurush të vogël që ta ka ofruar. Jo, jo. Kamza nuk është prekur nga rritja e çmimeve sepse ande nga lagja ime është për 1000 lek sallata. Ashtu. Hajde vllaj, bëni pazar në për një koment shkurtër. Sa mënyrë mirë dhe për të promovuar Kamzën, meqense e kishim dhe protagonistën në këtë takim. Bëjini pazaret në Kamzë sepse çmimet janë më të mira. Faleminderit për këtë ndërhyrje, është më shumë vend. Po dhe meritoni Duart Rosinke, bravo. Bravo.